Ish kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Gramos Ruçi në 35 vjetorin e Partisë Socialiste në Tiranë u dha një porosi drejtuesve socialiste deputetëve. Pa pikë modestie, do të thoja se kjo mirënjohje nuk është për mua, as për shokët e mi, se mirënjohja më e madhe ishin ai besim që na dhanë socialistët në vite për të qenë përfaqësues të tyre. Prandaj mirënjohja ime është për çdo socialist, për çdo votues të Partisë Socialiste, për çdo drejtues e kryetar ndër vite, për çdo deputet të Partisë Socialiste. Mirënjohja shkon për kryesinë e Partisë Socialiste, për Këshillin Kombëtar, për grupin parlamentar, për qeverisjen e Partisë Socialiste. Në këtë 35 vjetor, kur shohim Partinë Socialiste në pikpamje numerike, jo vetëm që nuk është rrudhur, por përkundrazi është shtuar, kurse në pikpamjen moshore, ndërsa vitet e Partisë Socialiste rriten, vitet e antarësisë zvoglohen si rezultati i prurjeve të reja. Në aspektin gjinor ne mrekullohemi. Kur e nisëm kishim vetëm një antare kryesie, por sot 50% e antarëve të kryesisë janë shoqe, gra dhe vajza. Janë bashkëkryetare kudo, prandaj ne nga kjo mrekullohemi dhe jemi shpresë plot që Partia Socialiste sot është më vitale, më e fortë, më progresive. Dhe mandati i 4 është pak, ajo sigurisht do të sigurojë dhe mandatin e 5. Prandaj një mesazh amanet apo merak, quajeni si të doni për drejtuesit e rinj të kryesisë, asamblesë, deputetët e kryetarët e bashkive, do të kisha 2 gjëra. E para, duajeni dhe mos harroni antarin e thjeshtë të Partisë Socialiste, duajeni, respektojeni votuesin e Partisë Socialiste, gjendjuni në gëzime, në hidhrime, në mos ja zini hallin, qa janë ati, miqtë e mi, mos e humbisni kontaktin dhe komunikimin me antarët dhe simpatizantët e Partisë Socialiste. Këto kontakte dhe kjo lidhje shpirtërore e antarit dhe simpatizantit është si puna e gjuhëve të huaja, po e le një ditë të lë një javë, po e le një muaj të lë një vit, po e le një vit të lë për tërë jetën si puna ime. Kështu është edhe antarësia në parti, kështu është edhe votuesi. E fundit apel që kam, por jo më pak e rëndësishmja, mbështeteni vizionin e Edi Ramës për Shqipërinë 2030, mbështesni ambicien e Edi Ramës për integrimin në Bashkimin Evropian, mbështesni energjinë e Edi Ramës për të qeverisur Shqipërinë akoma më mirë, mbështesni përkushtimin dhe vendosmërinë e Edi Ramës, tha Ruçi. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.